ai lejozu lil insan an yusuma ayyaman wa alayhi qada amma in kana as-sawmu wajiban kama law kana alayhi ai lejohet njerit te agjeroj dit nafile kur ai ka dit per te shlyer nga ramazani nes agjirimi ne ka detyr si per shembull ka shlyerje betimi apo shpagim me an të agjërimit, i lejohet ati të agjeroj edhe para se të, të shlue këto dit. E nësa i dëshiron të agjeroj agjerim vullnetar, por ka ende dit për të plotësuar nga Ramazani, atëherë dietarët kanë dy mendime. Nga medhebi hanbeli, në avjen se nuk lejohet. Si pas disa dietarëve të tjerë, lejohet derisa nuk janë afruar ditët e Ramazani tjetër, aqë sa që nuk mbesin ditë në dërmjet ti dhe Ramazanit, për të shlyër borgjën e Ramazanit të kaluar në këtë rast nuk i lejohet të agjërojë afile. Por mendimi më i saktë është që i lejohet njeriu të agjërojë nafile edhe pse ka nga Ramazani i kaluar, nëse koha është e mjaftueshme për shlyerjen e tyre. Mbetet të themi, cila është më e mira? Nuk ka dyshim që më e mira është shlyerja e borxhit. Për sa i përket 6 ditëve të muajit Shawal, a bën ti hapësh përparësi këtyre ditëve para shlyerjes së ditëve të mbetura nga Ramazani? qëfar për mëndë më lartë nuk ka të bëjfare me ditët e shevalit. Nëse një njëri a gjëronë gjash ditët e shevalit, pa mbaruar shlyre në Ramazanit, këto ditë konsiderohen si a gjërim në file. Nga ebi e jub El Ensari, radi anhu, për cilët se profeti pa që ashtë qofë në bitë të, ka thënë, dhe një njëri a gjëronë gjash ditët e shevalit, pa mbaruar shlyre në Ramazanit, këto ditë konsiderohen si a gjërim Ana Nbeja Sallallahu Alaihi Wasallam قال من صام رمضان ثم اتبعه سته من شوال كان كصيام الدهر Kush e agjiron Ramazanin, pastaj e pason me 6 dit pa ditë të Shawalit. Ësht sikur ka agjëruar gjithë vitin. Thoni e profetit paqja qoft mbi të dhe pastaj e pason me 6 ditët e Shawalit. Do të thotë që duhet të plotësohet Ramazani plot për atë që ka dëshirë të agjëroj 6 ditët e Shawalit.